Do doja të vijoja bisedën me zotin Milaim Zeka. Diçka që më bëri përshtypje dije nga biseda me zotin Adrin Urellari ishte fakti se si më tregoi që zoti Albin Kurti ka shkarkuar, meqense edhe ju përmendët shkarkimet nga detyra, ka shkarkuar një sër ambasadorësh në vende të ndryshme. Dhe problemi më i madh është që një pjesë shumë e mirë e tyre nuk janë zëvendësuar. Për shembull, ai mori rastin e Afrikës. Atje ku ne nuk kemi sot një ambasador, duke qenë se u shkarkua, Serbia ka muaj të tërë që negocion dhe bisedon dhe do që të shtrijë hartën e shteteve që janë kundër apo të rikthehen dhe njëherë të kenë një mendim kundër për Kosovën. Pse nuk reagon që të shtojë numrin e ambasadorëve përsëri? Tani e nderuar Albin Kurti e ka shkatru komplet Ministrin e Punëve të Jashtme dhe ambasadat tona. Kur ka ardhur Albin Kurti para se të vinte në pushtet, edhe në foltoren e parlamentit, po pastaj edhe në cilësin e analistit, i kam thënë në për studio të ndryshme televizive, dhe për fatin e keq është dëshmu bindja ime që Albin Kurti është kopje identike dhe vetëvendosja e Khmerve të Kuq në Kambodgja. Kur kanë ardhur Khmer të Kuq në Kambodgja, i kanë hudhur nga dritaret të gjithë frigorifer, televizora, çdo gjë që qeveritë gjoja borgjeze para prake kishin ndërtuar në atë vend. Ose merreni dallimin e Homeinit, kur erxhoi domethënë Franca mbretin më modern të Iranit, Reza Pahlavin, që ishte një mbret fantastik, një mbret tepër modern, dhe erdhi ky Homeini primitiv, ky bëri çdo gjë e rënoi që kishte ndërtu, ose e morri me Enver Hoxhën dhe Ahmed Zogun. Do thotë çdo gjë që mbreti Zog kishte ndërtu të mirë në Shqipëri, Enver Hoxha e rëzoj për toke duke i marrë qytetarit të Republikës Shqipëris edhe besimin e Zotit janë ndaloj dhe janë ndaloj pronën private. Albin Kurti ka vepru identik, ka tërhequr 12 ambasador për njëherë, so që imagino ambasadori ynë Hajdina Bazi, një shkrimtar par excellence i cili ka shërby në Australi, njeriu i cili gjatë luftës ka takuar në UNIK ish emisarin e Shtetet Bashkuara të Amerikës Richard Holbrooke, është sorrollatur në për ambasad 3 muaj, nuk i kanë kthy një përgjigje, një email, dhe me dal një ambasador me deklaru para medjave që qelësat i kam lënë në ambasad dhe kam byllë ambasadën dhe nuk kam pas se kujt t'ja dorëzoj qelësat e ambasadës. Ky jo që është një skandal, por qytetarët e një vendi gjysmë normal do dilnin shoqëria civile, qytetarët në rrugë dhe do të protestonin. Me pas investu Vučići dhe qeveria serbe, dikun një 1 miliard euro për ta shkatru komplet Ministrin e Punëve të Jashtme, nuk ja kishin arritur qëllimet sa ja ka arrit Albin Kurti dhe Ministria e Punëve të Jashtme të Republikës të Kosovës, Donika Gërvalla, për 6 muaj. Donika imagino, ka thashë theme që dojnë me e propozu një ambasador për në Republikën e Shqipërisë, i cili gjatë këtyre 20 viteve, jo vetëm që e ka shohë ushtrinë çlirimtare të Kosovës, por është tallur edhe me njeriun që prej Skënderbeut, kombi shqiptar, nuk ka pas komandant ma të madhërishëm se sa Adem Jasharin. Janë, do thot, dy burrat kombit shqiptar që kanë mengel një histori të pavdekshme, Gjergj Kastrioti dhe Adem Jashari. Ky kandidat i qeverisë aktuale që gjoja do të vijë ambasador, edhe është zoti që Edi Rama nuk bën atë budalalekun edhe shteti shqiptar për të pranu një ambasador të atil, për 20 vite e ka shoh luftën, i ka shoh udhëheqësit e luftës dhe shtall dhe ka shoh dhe Adem Jasharin. Ju kuptoj që është Albin Kurti. Ky është Albin Kurti, i cili në postin e kryeministrit për turpin e zi vjen dhe bante fushat në Shqipëri gjatë zgjedhjeve të fundit. Unë dua të të falenderoj shumë për bisedën.
zoti Zeka. Falënderit shumë juve. Respekt edhe dhosht zoti që Top Channel dhe Top News transmetoni 24 orë atë bashkimin tonë kombëtar në kufi që ne po presim me orë të tëra për të futë. Andej e këndej. Faleminderit shumë. Tani jeni bërë edhe mik i mirë i programeve në Top Channel dhe besoj udhëtimet do të keni më të shpeshta në kufi, do t'ju duhet. Edhe udhëtimet, edhe vujtjet, në fakt të ndëruar, unë pa ta ardhur atje për analiza politike, po pas taj Manushi më nali taj rrethi katror. Faleminderit shumë, faleminderit dhe sukses edhe ju në sezonin e ri rrethi katror. Respekt.